Një vendim qeveritar kundoa 100.000 euro për koalicionin global kundër ISIS-it. Për mendimin tim, nuk është as pak e nevojshme të ndahen këto lloj fonde, sepse për atë koalicionit global për luftën kundër ISIS-it, sepse ne jemi pjesë e Evropës, jemi vendas të Ballkanit dhe nuk kemi nevoj, nuk kemi si lindja e mesme që kanë trazirat e tyre të në mes të sekteve sunite, shiite e tjera e tjera. Dhe se ma shkurt shqip, në vend se të jepen këto fonde, jo dhe ashtë të më dha, për luftimin kundër ISIS-it, më miri do të ishte që të jepen fonde pak më edukative në strukturën e rendeve të drejtësisë, organeve të drejtësisë, në mënyrë që të na kenë parasysh se ne jemi një popull shqiptar me majoritet, me shumicë muslimane dhe ne nuk i plotësojmë, pra nuk i kemi të gjitha të drejtat që duhet i ketë të një muslimani cili jeton në Zvicër, Gjermani, apo në Amerikë. Pra ndaj, këto fonde, ma mirë do të ishte të jepen në këto qëllime që të krijojmë dashuri edhe respekt qeveria të ketë ndaj neve si qytetar të këti vendit. ISIS-i nuk ka në Kosovë, asë nuk ka me egzistu, por nëse na e revoltojmë, si që jemi të duke revoltu në rastin e fundit, vajza 18 vjeçare u përjashtu nga shkolla, normal, sikur se, si që ka thënë Konfucio, një popull, kur i merët, bohën pa drejtësi, a i revoltohet. Ata që janë të edukuar, revoltohen, ndërka që të tjerët, rebelohen edhe kryojnë dhunë. Pra ndajnë duhet me na pas neve, edhe qeveria, edhe Evropa, se ne jemi vendas, nuk jemi të huaj, ne jemi shqiptar, edhe duhet na vlerësojnë për aqë vlera sa kemi, edhe mos na revoltojnë. Bota mos na revoltojnë, as ligjet e Kosovës mos të na revoltojnë. Sepse pas tajve. Por, qka për ju revoltan juve, zonja u duty? Revoltime nuk janë aqë të më dha, në të më dha, sepse na si musliman shumë jemi të knaqur me një ligjë të drejtë si mas OKB-së, si mas të drejtave humane. Mirë po, që të rasti fundit të marim? Rasti fundit është të mam një ligjë administrativi shkollave. Ullëzimi administrativi shkollave është ma i fort se sa ligji i cili duhet të jeti njëjt, vlen ligji i njëjt për të gjithë. I njëjti ligjë administrativ shkoni në Prizren, në Dragash, jo që në dzonëset shkojnë me Shami, mirë po edhe mësueset e Brodosanës, e Dragashit, shkojnë me Mbulesa. Edhe kjo është një pa drejt shumë e madhe dhe një dinakri që dëshiron popullin me revoltu, pra ndaj duhet masa sa ma shpet që mos të ketë ma shumë forë të një shkë. Po, e ndërlidh revoltën me ISIS-in. Qka mundet me pasë të përbashkët ISIS-i dhe një revolti juaja që po e quani? Shiko, neve feja jonë islame në mëson që mos të flasin keqë për të tjerët. Ka verseti posaçëm. Përveç kur të bëhet padrejtësia. Në momentin na kur nuk flasim për padrejtësit që na bëhen, atëherë ne revoltohemi, nuk rebelohemi, po ka edhe të tjilë që edhe flasin, si qifti i ISIS-it, edhe revoltohen, mandje edhe rebelohen. Pra ndaj, kur thash revolta edhe rebelimi, Konfucio e ka thonë. Këto janë të pamohueshme nëse në një shoqëri bëhet padrejtësi. Por, rasti i ISIS-it në Kosovë, asë që duhet të afusë në kokë populli që të ketë ndo një frikë. Sepse këto janë planifikimet globale, si që është edhe, si që thate edhe në filim, janë dhe 100.000 euro nga koalicioni global. Dhe ISIS në Kosovë nuk ka edhe nuk ka me pas. Po ato bakterjet e vogla që janë, shteti duhet mi pas në konsiderat me i këqyr, me i rahatu e jo me i në gjallë.